Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalu salati wa atammu taslim ala khairi khalqillahi ajma'in. Nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahun xhelle ve ala e falënderojmë, vetëm atë e madhërojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Jemi në temën e emrave të Allahut azza wa jall dhe kemi trajtuar në takimin e kaluar një emër të cilin Allahu xhelle ve ala na ka mësuar që të kërkojmë nga Allahu xhelle ve ala përmes këtij emri një kërkesë të vazhdueshme që na duhet vazhdimisht më tepër se ushqimi dhe pija, më tepër se shëndeti dhe çdo gjë që e kemi në jetën e kësaj bote. Të kërkojmë që Allahu xhelle ve ala, i cili është udhëzuesi, të na udhëzon. Dhe kemi fol për udhëzimin dhe kuptimet e këtij udhëzimi dhe llojet e këtij udhëzimi e kështu me radhë, sikurse i kanë përmend ulemat. Ndërsa sot me lejen e Allahut xhelle ve ala vazhdojmë më tutje me emrin e radhës dhe Emri i radhës që do të flasim me për të me lejen e Allahut xhelle ve ala është një emër i cili përsëritet shpesh në lutjet tona. Përsëritet shpesh pas namazit tonë, madje edhe brenda namazit tonë, dhe është një emër i cili kurorëzon kuptimin e disa emrave të tjerë që kemi folë për to më herët. Do të flasim sot për emrin e Allahut xhelle ve ala El Kadir. Një emër që mendoj që na zakonisht e përmendim dhe e lusim Allahun xhelle ve ala dhe e madhrojmë përmes këtij emri në lutjet e ndryshme që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Emri i Allahut El Qadir është përmend shpesh herë në Kur'an. Dhe përmendja e tij ka ardhur edhe përmes dy emrave tjerë, të cilët janë të njëjtë në kuptim, të njëjtë në rrënjë, por ndryshojnë në ndërtimin e tyre dhe ky ndryshim në ndërtim disa dijetarë i ka bërë që t'ia shtojnë disa kuptime e që të gjitha këto pastaj në fund takohen në një kuptim të përgjithshëm të këtij emri. Prandaj emri Allah, emri Allahut El Qadir përmendet si edhe emri Allahut El Qadir dhe si emri Allahut El Muqtadir. Të gjitha këto tri emra janë përmend në Kur'an dhe të gjitha këto aludojnë në një kuptim të caktuar të emrit të Allahut Azza wa Jall. Në qoftë se i referohemi rrënjës së këtij emri dhe në kuptimin gjuhësor, do të kuptojmë se ky emër i Allahut Azza wa Jall edhe në kuptimin gjuhësor jep disa kuptime të cilat na ndihmojnë që ta kuptojmë pastaj edhe emrin e Allahut Xhelle ve Ala El Kadir. Në gjuhën arabe, folja kadere ose kadire, vjen me disa kuptime. Njëri nga këto kuptimet është, kur diçka ngushtohet, kur diçka do të thotë ngushtohet dhe nuk plotësohet. Sikurse ka në hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për muajin Ramazan se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka mësuar që të agjërojmë me pamjen e hanës dhe të bëjmë bajram me pamjen e hanës. E ka thonë wa in gumma alejkum, në qoftë se nuk shihet hana, faqdiru lah. Atëherë, domethënë, këtu ulemat te faqdiru lah i ka dhënë disa kuptime, njëri prej kuptimeve është, domethënë, llogaritni muajin ose kuptimi i saj është, do të thotë, kur të ngushtohet diçka apo. Do të thotë, nuk është në formën e tij të plotë, sikurse ka thënë Allahu xhelle ve ala në suren El-Fajr, fa amma al-insanu wa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu wa qadara alayhi rizqa. Allahu xhelle ve ala kur e sprovon njeriun dhe qadara alayhi rizqa ja ngushton rizkun atë. Prandaj ky kuptim përdoret për këtë shprehje në gjuhën arabe që e ka kuptimin dhe lidhshmërinë e vet me emrin e Allahut El Qadir më vonë atë. Gjithashtu është i ndërlidhur me kudra që është fuqi, që është forcë për të ndryshu dhe për të rregullu dhe menaxhu. Prandaj emri Allahu xhelle ve ala El Qadir në bazë të këtij kuptimi jep kuptimet e forcës, fuqisë absolute për ndryshim, për ndikim dhe udhëheqje dhe menaxhim. Sa i përket këtij emri të Allahut Azza wa Jall dhe përmendjes së tij në Kur'an dhe Sunet janë të shumta. Do të thotë është përmend së bashku, nëse e marr numerikisht, Emrin e Allahut El Qadir dhe El Qadir dhe Muqtadir, atëherë domethënë është përmend ky emër më tepër se 80 herë në Kur'an apo. Ndërsa vetëm emri i Allahut El Qadir është përmend mbi 40 herë në Kur'an. Që jep me kuptu do të thotë rëndësinë e të përfituarit dhe njohjes së Allahut xhelle ue ala përmes përmes këtij emri. Mjafton për një besimtar që të shikon ajetet e Kur'anit ku është përmend emri i Allahut xhelle ue ala El Qadir dhe që në kuadër të asaj të fillon të zbulon pastaj kuptimin real të këtij emri. Allahu xhelle ue ala thot ma nansakh min ayatin aw nunsiha aw nunsiha na'ti bimithl na'ti bimithliha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha. Nuk ndodh që ta derogojmë ndonjë ajet apo ta anulojmë tërësisht. E që mos të vim bi mithliha me më me të ngjashëm si ajo apo më të mirë se ajo. Në kuadër të këtij veprimi Allahu xhelle ue ala ka përmend alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. A nuk e din ti se Allahu xhelle ue ala është për çdo gjë i mundshëm, Kadir. Zbritja e sheriatit dhe sjellja e vendimeve dhe dispozitave pa dyshim se na e dimë se është çështje e rezervuar dhe e ekskluzive për Allahun xhelle xhelaluhu. Allahu xhelle ue ala përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se Allahu xhelle ue ala i cili po t'i zbret ajetet e që me këto ajete ti po i mposht teoritë, po i rrënon bindjet e kurejshve, po i rrënon ideologjitë e tyre, kuptimet e tyre. Allahu xhelle ue ala ka mundësi që këto me i largu dhe me sjell të tjera më të mira se këto. Ngase Allahu xhelle ue ala është ala kulli shay'in qadir. Kjo qadir që ka në fund është ngusht e lidhur me dy gjëra. E para se i vetmi i cili ka fuqi me e lëviz një dispozitë nga vendi i saj është ai që është El Kadir. Andaj nuk është punë e lehtë, nuk është punë e thjeshtë që dikush të merr guximin dhe të ndryshon dispozitat e sheriatit. Kjo është halal, kjo është haram, kjo bën, kjo nuk bën e kështu me radhë. Pra e shikon këtu Allahu xhelle ue ala realisht me shiku Përfundimi i këtij ajeti do të ishte dashur me qenë me ndonjë emër tjetër të Allahut xhelle ue ala, jo me El Kadir. Apo ngase ndryshimi i ajeteve nuk bëhet me forcë, po bëhet me dije. Do të thotë më adekuat në aspektin e jashtëm sipas kuptimit tonë do të ishte që përfundimi i ajetit të jetë elem ta'lem enne Allaha bi kulli shay'in alim. Se Allahu xhelle ue ala din çdo gjë, a ai e din kur e ndryshon, ai e din pse e ndryshon, ai e din pse sjell diç n'vend tij, ai e din kjo që e ka sjellë është më mirë se më me alim. Por pse e ka përmend El Kadir? Kadir është zakonisht në ato që ka nevojë forcë, fuqi, imponim. Ka përmend këtu Kadir, ngase Kadir sikur do ta mësojmë më tutje, është i ndërlidhur me emrin e Allahut fillimisht El Alim. Ndërsa ja ka shtu kuptimin El Kadir se nuk mund të lëviz njeriu që është i dobt, i dobt në mendjen e tij, i dobt në qëndrimet e tij, i dobt përballë epsheve të tij, i dobt përballë interesave, nuk mundet një i dobt me gjitha këto dobësi, apo të sjell vendime, dispozita e as të ndryshon ato që i ka sjellë Allahu xhelle ue ala më herët ato. Prandaj ndryshimi i i dispozitave, ndryshimi i qëndrimeve, ndryshimi i rregullave të sheriatit nuk është punë e thjeshtë që dikush e paramendon me thjeshtësi sot thotë kështu e nesër thot pastaj, po nuk e di unë e ndrova tash mendjen apo. Prandaj kuptojmë se dietarët islam kur të marrin ndonjë qëndrim, ky qëndrim i marrë nga ana e dietarëve ka kërku krahas diturisë, ka kërku edhe mund të madh, edhe guxim të madh, ka kërku edhe fuqi të madhe për ta mbledh veten që me nxjerr këtë qëndrim. Prandaj është tejet jo serioze, edhe është nënçmuese që dikush i cili nuk ka as dijen e nevojshme, nuk e ka as fuqinë e duhur, nuk e ka as guximin e mjaftueshëm që të rrënon qëndrimet e ulemave me thjeshtësi apo. Mendimet e ulemave duhet të respektohen, pavarësisht ne a e preferojmë këtë mendim apo atë mendim, kjo diçka tjetër. Po s'paku edhe mendimi që nuk e favorizojmë për veten tonë, Duhet të kemi një respekt përballë këtij qëndrimi, ngase qëndrimi që ky alim e ka marrë është një kodër e fuqishme që nuk mundesh me lehtësi ta rrënosh. Ka disa gjëra të cilat për shembull si qëndrime juridike të fikhut, praktika të caktuara, ne me thjeshtësi themi se nuk ka rregull kjo apo. Për shembull, ty duket se një veprim i caktuar është sunet dhe veprimi tjetër që e preferon një grup i caktuar i dijetarëve, ky nuk është sunet dhe kjo me thjeshtësi sa nuk ka ky mendim. Ndërsa kur i kthehesh për shembull argumenteve të dijetarëve, të cilët e preferojnë këtë mendim të pafavorizuar të ti. Dhe lexon për argumentet që i kanë përdorur dhe si i kanë trajtu, të mushet mendja se pasna gabu këta e paskan mirë atë. Prandaj në ballafaqimin e argumenteve që i bëjnë dijetarët mes vete është për çudi për me pa se qëndrimet e tyre nuk merren tek ashtu apo. Prandaj këtu Allahu xhele na ka mësuar se El Kadir apo ndryshimi i i i i dispozitave i rregullave bëhet nga ana e Allahu xhele ue ala i cili është i gjithdijshmi, por krahas që është i gjithdijshmi është edhe gjithfuqishmi. Ai ka fuqi, nuk jep Allahu llogari askujt, pse deri dje jeni kthy ka Mesxhidul Aksaja, e tash po ktheni ka Qabja apo. Allahu xhele ue ala edhe këtë dilemë ka dash me rrënu. Se askush nuk ka drejt me pyet Allahun xhele ue ala, e pse deri dje ke kështu e sot u bë kështu. Apo e rëndësishme është që të sillet njeri me argument. Prandaj nganjëherë dikush deri sot ka thonë kështu. Pastaj janë plotësuar rrethanat dhe kushtet dhe thotë tash kështu. Apo kjo nuk duhet të komentohet nën hijen e ndonjë presioni, dhune, nën hijen e ndonjë ndryshimi mendimi për interes, absolutisht, nëse kjo vjen nga ulemat dhe dijetarët e mëdhenj. Por kjo duhet të bëhet nën hijen e një mirëkuptimi se deri dje argumentet bazuar në rrethanat e caktuara kanë shpjerë në këtë drejtim për këtë qëndrim. Apo, sot rrethanat janë bërë ndryshe dhe argumentet tash në përputhje me këto rrethana i japin qëndrimin ndryshe. Apo. Po flas gjithmonë, po i referohem dijetarëve të cilët, do të thotë, kanë dëshmuar seriozitetin, sinqeritetin e tyre përballë fesë së Allahut azze ue xhel. Prandaj nuk duhet na se jemi duke jetuar në kohën e sprovave të shumta, Jemi duke jetuar në kohën e ndryshimeve të shumta, ndoshta atë që ka thonë Imam Ebu Hanife rahimehullah, do të kemi mundësi me e përjetu edhe na së shpejti. Po mendoj, ajo është duke ndodhë, por neve nuk na bjen fort m'u informu për këtë ngjarje, a kupton. Imam Ebu Hanife rahimehullah, kur i ka pa njerëzit në ligjëratat e tij duke shkru çfarë po thot, thot jektubune anni ma asa en erxhia anhu gaden. Ka thonë janë duke shkru prej meje diçka që ndodh nesër me gjithë që them, unë këtë mendim nuk e kam mua, a kupton. Prandaj, i vetmi i cili ka drejt dhe nuk kontestohet asnjëherë ndryshimi i vendimit është Allahu xhele ue ala, se është ai ai ala kulli shejin kadir. Ndërsa ndryshimi i mendimit të çdo kujt, po mund të kontestohet. Mirëpo në qoftë se vjen i bazuar në argumente të sheriatit, atëherë nuk duhet të njolloset ndryshimi, ngase ndërrimi i mendimit është burrni kur njeriu e bën bazuar në faktet dhe argumentet e sheriatit. Po në qoftë se bëhet për interesa të caktuar, dëshmohet shpejt, demaskohet shpejt ai njeri atë. Mirëpo, Imam Shafiu rahimehullah, jo që ka pas me ndryshim mendimi, po e ka ndru tërësisht medhhebin e tij komplet. Andaj është i njohur medhhebi Imam Shafiut el Qadim, i vjetri dhe medhhebi Imam Shafiut el Jadid. Tërësisht ndërtimin juridik e ka ndru apo. Kur ka shku në Egjipt dhe kur ka qenë në Palestinë. Prandaj në Sham. Andaj dua të them që qëndrimi i xhematit përballë ndryshimeve të caktuara apo nuk duhet të jetë qëndrim që njollos, që paragjykon, sikurse ndodh shumë njerëz që të bojnë apo. Por duhet t'ua besojmë ulemave tanë udhëheqjen e umetit. Edhe në qoftë se çdo çast ata detyrohen me ndryshu kahjen e anijes apo. Por jo që ulemat të detyrohen apo dhe këtë nuk e bëjnë ata kurrë. Por njerëzit dhe umeti nga presioni t'i detyrojnë që për çdo qëndrim t'i arsyetojnë veprimet e tyre, e pse dje ti ke thonë kështu e sot po thu kështu apo. Kjo pse është valide vetëm në një rast. Argumenti që të ka shty me thonë kështu, sot mundet që po të kërkohet argumenti, kjo është maksimumi i kërkesës. Mirëpo përtej kësaj të kontestohen qëllimet, të kontestohen nijetet, të kontestohen gjërat e tjera, mendoj se kjo është e paedukatë apo. Dhe e shfrytëzova rastin këtu ta përmendi këtë, ngase padyshim se zhvillimet e ardhshme dhe padyshim edhe në të ardhmen do të dëshmojnë ndryshimet e kësaj natyre. Prandaj prandaj të jemi nga ata të cilët i marrin seriozisht fetvat e ulemave dhe nuk bien pre e spekulimeve të ndryshme të cilët dëshirojnë me me dobësu autoritetin e dijetarëve në mesin e në mesin e muslimanëve, sikurse ka ndodhur për shembull të thonë për një grup të ulemave se këtë fetva e ka dhënë nën presionin e mbretit, e këtë e ka dhënë nën presionin e kryetarit, e këtë e ka ndrru mendimin se i kanë dhënë diçka në tavolinë, e kështu me radhë, mendoj se kjo është tërësisht e pandershme dhe zbeh autoritetin e ulemave në mesin e umetit. Alimi e ndron qëndrimin e tij, ngase Allahu xhelle ue ala i ka dhënë fuqi intelektuale për të bërë ndryshime të këtilla. E që na ndoshta s'kemi këtë guxim as nuk dimë me bo kësi ndryshime apo. Por neve na mbet që të pasojmë atë që ulemat e nxjerrin nga mendimet e ndryshme. Sidoqoftë, emri Allahu xhelle ue ala el-Kadir, sikurse përmenda është përmend edhe në vende të tjera në Kur'an, do të thotë edhe në kuadër të ndryshimit të vendimeve, edhe të sjelljes së argumenteve, dhe ky ajet jep me, me kuptu se ku Allahu xhelle ue ala thotë ne'ti, do të thotë na vim me me me, me më të mirë se ajo, bi khairin minha au mithliha. E sjellim ato që është më e mirë. Jep me kuptu se fjala e Allahut azze ue xhel mbivlerësohet njëra mbi tjetrën, apo? Po gjitha fjala e Allahut xhelle ue ala, mirëpo a ka në Kur'an ndonjë ajet që është më i vlefshëm se ndonjë tjetër? Ka. Ajetul Kursi është më e vlefshme se ajetet e tjera. Sura Al-Ikhlas ose një ajet e Kur'anit. Pastaj dallojnë për shembull fjalët e pejgamberëve nga citimi i fjalëve të Iblisit dhe Faraonit. Apo, edhe pse të gjitha janë fjalët e Allahut xhelle ue ala, por në vlefshmëri Allahu jep me bën ai që dhe fjala e tij, Allahu xhelle ue ala është i gjithëmundshëm për çdo gjë. Andaj nga ky kënd Allahu xhelle ue ala është ai i cili mundson që dhe fjala e tij të jetë të mbivlerësohet njëra mbi mbi tjetrën. Andaj nëse fjala e Allahut mbivlerësohet njëra mbi tjetrën, atëherë dhe krijesa e Allahut xhelle ue ala mbivlerësohet njëri mbi tjetrin, njëri është më i ngritur, njëri më i lartë, ai është Allahu xhelle ue ala i cili i mbivlerëson krijesat njërën mbi tjetrën në bazë të asaj që Allahu xhelle ue ala ka përmendur në fjalën e tij. Gjithashtu Allahu xhelle ue ala thotë in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Në qoftë se Allahu të prek me ndonjë dëm, nuk ka mundësi ta largon këtë dëm askush pos tij. Dhe në qoftë se Allahu të prek me diç nga mëshira e tij, atëherë dije se Allahu është mbi çdo gjë i mundshëm. Shiko e ka përmend Kadir tek ndryshimi i gjendjes për të mirë, tek prekja e dëmit, tek dobia e kështu me radhë, që padyshim ndryshimi i kësaj gjendje kërkon intervenimin e të gjithëfuqishmit. Kur mësojmë për emrin Allah xhelle ue ala el-Kadir, të nderuar, po kuptimi gjuhësor, ajetet që po i marrim e kështu me radhë, na japin na japin kuptimin e emrit të Allahut El-Kadir. Mirëpo, kena mundësi me aktivizu edhe një aspekt tjetër që ka të bëjë me veten tonë për ta kuptu më drejt emrin e Allahut El-Kadir. Njeriu nga natyrshmëria e tij është i dobët, apo dhe dobësia e tij është rahmet për të. Prandaj sa më tepër njeriu e kupton veten të dobët përballë çdo gjëje në këtë botë. Për aq e kupton sa është Allahu xhelle ue ala i gjithëfuqishëm dhe për aq e kupton nevojën e tij për Allahun xhelle ue ala që është i gjithëfuqishëm apo. Prandaj këto janë argumente që flasin sikurse ceka se emri Allahu xhelle ue ala el-Kadir është prej emrave të Allahu xhelle ue ala të vërtetuar në Kur'an dhe Sunnet. Pika e radhës është kuptimi i këtij emri në raport me Allahun azze ue xhel. Edhe pse disa kuptime i lam dhe i përmendëm, mirëpo kena me i përmbledh në pika të caktuara për të kuptuar më drejt emrin e Allahut xhelle ue ala el-Kadir. Emri i Allahut el-Kadir, edhe el-Qadir, edhe el-Muqtadir, ju përmenda të nderuar se emëruesi i përbashkët i këtyre emrave është fuqia absolute e Allahut azze ue xhel, Fuqi e cila nuk mundet askush ta privon në momente të caktuara, as ta ndal në momente të caktuara, dhe se Allahu xhelle ue ala me fuqinë e tij vepron atë çfarë don, ndryshon atë që don dhe e arrin atë që don dhe kur don, pa e pyet askënd dhe pa e marrë këtë fuqi nga askush tjetër. Dhe kjo dallon tërësisht dhe rrënjësisht nga njeriu. Njeriu mund të jetë i fuqishëm në një aspekt caktuar, apo mirëpo i mungon fuqia në rrafshin tjetër. Për shembull, një njeri mund të jetë i fuqishëm që me me me, me fuqinë e muskujve të tij ta ngrit këtë tavolinë. Po. Mirëpo nuk do të thotë se fakti që e ngrit këtë tavolinë ka mundësi edhe me rrnu këtë shtyllë. Apo është i kufizum. Pastaj ka mundësi që përderisa është i ri dhe i shëndosh, ka mundësi me ngrit këtë peshë. Në momentin kur dobësohet, smuret ose shtyhet në moshë, ka mundësi që të pastaj as gjysmën e kësaj nuk mund ta ngrit. Pra është i kufizuar në rrethana të caktuara, është është i kufizuar me fuqinë e tij në përballë objekteve të caktuara kështu me radhë, ndërsa Allahu xhalla xhelaluhu shiko ka thon el muqtadir. Prandaj një prej kuptimeve të Allahut azza el muqtadir është el qadir i gjithëfuqishëm. El muqtadir gjithmonë është i fuqishëm. Ngase në gjuhën arabe kur të shtohet një shkronjë, shtohet edhe kuptimi. Sikurse është rregull gramatikor, ziyadatun fil mabna tufidu ziyadatan fil ma'na. Nëse shtohet në ndërtim diçka, atëherë shtimi në ndërtim nënkupton shtimin edhe në kuptim atë. Për shembull, fjala ketebe, kur thua ketebe kam shkruar, nënkupton shkrimin një herë, ketebe fulan ka shkru filani, nënkupton shkrim një herë, domethënë përsëritjen e veprimit. Ndërsa kur thot iktetebe fulan, është shkru filani, atëherë në kuptimin e drejtë të kësaj shprehje është se filani është bërë, do të thotë sekretari i njohur. Këtë e ka marrë profesion, shkrimin. Jo një herë, po tash kjo është bërë çështje e tij e vazhdueshme. Andaj Allahu thotë El Qadir, kjo është në formën e më të lartë të superlativit. Gjithëfuqishëm. Ndërsa Muqtadir jep me kuptu se nuk zbret niveli i kësaj asnjëherë, gjithmonë është në këtë nivel Allahu xhalla xhelaluhu. Nuk kushtëzohet kjo fuqi absolute e tij në asnjë situatë, në asnjë rrethanë, as nuk e kushtëzojnë kushtet e caktuara klimatike, as fuqia e ndokujt në tokë, e as disponimi i ndokujt, as asgjë. Allahu xhalla xhelaluhu gjithmonë është kështu. Ai kur robi e din kët, atëherë sa i ndihmon kjo subhanallah përballë dobësisë që ai e ndin në çdo situatë, në çdo rrethanë, ose në këto rrethana që ummeti jonë po kalon nëpër faza të dobësisë, edhe pse ka përzime të fuqizimit, të forcimit, të përparimit, por megjithatë ende jemi në rrethin e dobësisë. Kjo ngjan sikurse për shembull ë një njeri i cili baba i tij është pronar i firmës. Baba i tij është pronar i firmës, apo. Dhe ai punon në firmë. Një ditë prej ditëve e kërcënon, një ditë prej ditëve e kërcënon punëtori se unë kom me të përjashtu prej pune, apo. E kërcënon djalin e pronarit të firmës, apo. Unë të qes prej firmës, apo. Edhe ai fillon m'u shqetësu s'i hahet buka, apo s'e merr gjumi, pse, se më ka thonë punëtori t'qes prej pune. Këtij njeri për shembull, për këtë, për këtë vaj, për këtë shqetësim, çka i thonë tjerët, apo? S'ka kurrfarë vlere, madje është mendjelehtë, ti a je normal, tu e ditë kënë e ki, këtu ti po mërzitesh, çka me bo na, na që s'e kem babën si ti, se ti që e ki kështu, që çka ki, ku e ki ti këtë gajle? Prandaj subhanallah, nëse e dim El Kadir që e kemi apo, s'na shqetësojnë çka ka të që dikush do ju qes pi këtu, ju shti këtu. Apo, na e kemi Allahun azza xhalla. Na e kemi Allahun xhalla xhelaluhu. Ajo është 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 çmenduri njeriu apo m'u shqetësu kur dikush të kërcënon, unë unë të bëj kështu, unë të qes ty pi këtu, unë s'lo ty me fol, unë s'lo ty me bëj kështu. Nëse ti je tu fol në emër të atij El Kadir apo. A është kjo tërë është e çmendur? Edhe m'u mërzit njeri m'u shqetësu. Shiko me me babën në firmë pas thonë ai ai është normal ti. E jo El Kadir me pas njeri, apo këtij çka i thon? Qështu ummeti është duke u nuk është duke kuptuar El Kadir apo. Prandaj sjellja jonë përballë emrave të Allahut xhalla wa ala duhet të jetë si, si sjellje të nderuar e gjallë, aktive. Dhe na në jetën e përditshme kemi sjellje aktive gjithmonë. Subhanallahu, veç përballë Allahut xhalla wa ala është sjellje shumë pasive dhe e lodhtë. Për shembull, shembull konkret. Tash unë me ditë se ju jeni të shurdh, a flas? Krejt jeni, Allah ju rujt vesht, inshallah gjithë ndini, mos më keqkuptoni. A po që krejt i kam pru njerëz të shurdh dhe më foli, vjen dikur ti, a je mirë ti çfarë po bën këtu? Një që tanë këtë shurdh, apo. Ani s'ka gajle po flas, apo. A, a bën dikush kështu? Jo, unë e flas me zo se e di që krejt ndëgjoni. Për çata? Për çata flas, se e di që fjala jem shkon vesh dikujt. Edhe përfiton dikush për kësaj që po thuhet, se po ndëgjohet. Apo? Dhe kjo është bindje, që s'ka mundësi kurkush me ma hek këtë bindje. Çkado që dikush me ardh me thonë për shembull, qyre, me kërcënime të caktuara ose oferta të caktuara, çkado qoftë, megjithatë, mbetet që unë flas se e di që po i flas dikujt që po ndëgjon apo. Dhe kjo është pjesëmarrje aktive përballë juve apo. A kemi kësi qasje aktive përballë emrit të Allahut Es-Semi i cili ndëgjon çdo gjë? A kemi para gjithmonë se unë po flas tash edhe Allahu është tu m'dëgju apo? A ka kjo një ndikim në jetën tonë që Allahu po të nin vëlla? A është kur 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 s'ndron kjo hiç? Njëjtë, si para ndjenjës se Allahu më dëgjon, si pas ndjenjës se Allahu më dëgjon, njëjtë është imani apo. Që kjo është problemi apo? Që kjo është problemi apo? Njeriu për shembull me shku ka nevojë të që sillemi o vëllazër, se ta ja kom përmend vazhdimisht. Mundoni, mundoni dijen që keni për dunja apo dhe përvojat në dunja, mundoni me i bë në raport me Allahun azze ve xhel apo. Se të ndihmojnë shumë. Se shembujt i ka sjellë Allahu xhel nga dunjaja për me kuptu ahiretin apo. Ti ki nevojë për borxh. Ki, ki nevojë për borxh. Kur të paramenosh ku ki me shku me lyp borxhin, a të bjen men me shku te një që s'është në punë, ka borxh i ngrati, e kupton, ka, ka një euro në ditë mezi mbledh, a të shkon mendja me shku te ai, jo, se ti s'e gjon atë që lyp të, Te ai nuk gjon çka lyp. E ku shkon? Shkon te dikush i cili e din se ka mundësi me të kry punë, ti e din e ke pa se ky e ku be din që ky ka, ky s'ka. Po qyre Allah këti sa kamionin e ka, qyre ky sa, po që kështu, po, po normal, që sa firmën e madhe ka, kështu me radhë. E pse Allah kur do me lypi Allah xhelle ve ala, që sa natyrën e ka, sa kosmosin e ka, ke çka ka Allah xhelle ve ala, lypi ti Allah se që mos, mos, që këtë, që, që tu të të me të dhonë, Pjesëmarrje aktive. Me kuptu drejt qështu, qështu shkon, apo. Edhe te El Kadir është qështu e njëjta prapë. Sa je i dobt, apo, të vjen forca e dikujt, të vjen fuqia e dikujt, të vjen përkrahja e dikujt, apo, pse nuk e gjen tek Allahu xhelle ve ala, që të mbushet boshllëku i dobësisë tonë me emrin Allah xhelle ve ala Kadir, ngase nuk e njohim, apo. Prandaj edhe kjo thash i ndihmon shumë njohjes së Allahu xhelle ve ala me emrin e tij El Qadir. Edhe pse dijetarët islam kur kanë fol për emrin e Allahut tash El Qadir, kanë dhënë përkufizime të cilat detajizojnë fuqinë e Allahut azze ve xhel. Përndryshe emëruesi i përbashkët i gjithave është se Allahu është i gjithëfuqishëm apo. Pa një nga dijetarët thotë El Kadir nënkupton se ai vepron çfarë të don dhe nuk ka mundësi në këtë drejtim me e pengu askush, wala yafutuhu matlub, edhe çdo gjë që Allahu e kërkon nuk ka mundësi t'i ikë apo. Ndërsa disa ulema fjalën emrin Allah xhelle ve ala El Kadir e kanë ndërlidhur me një kuptim tjetër. Nga kuptimi et takdir. Kadir do të thotë et takdir, çka nënkupton përcaktimi. Dhe nënkupton do të thotë ajo që është kader, caktimi i Allahut azze ve xhel. Prandaj emrin Allahut El Kadir e kanë lidhur me kaderin dhe me kadan dhe kanë thënë kader dhe kada janë dy gjëra që janë të ndërlidhur me emrin Allahut El Kadir. El Kadir do të thotë është ai që ka ditë çdo gjë dhe e ka shkru dhe në bazë të asaj që e ka ditë dhe e ka shkru, e realizon ngase është i gjithëfuqishëm, nuk ka mundësi gjykimin e tij me nal askush apo. Që kjo është kuptimi më i drejtë i emrit Allah xhelle ve ala El Kadir. Do të thotë, ai i cili din çdo gjë dhe në bazë të kësaj ka gjykuar dhe ka caktuar çdo gjë dhe e ka shkruar tëra që do të ndodhë Dhe nuk ka mundësi askush të ndalë gjykimin e tij ngase ai është i gjithëfuqishëm në realizimin e asaj që e ka caktuar. Kjo është El Kadir. Prandaj atë që Allah e ka shkruar në Lehul Mahfud, a ka mundësi dikush me ja shly? A ka mundësi me dalë teknologji që s'është parapa ajo teknologji kur është shkru kjo libër? S'e kena parapa këtë teknologji, andaj shkona me ndryshimin e vendimeve. A ndodh këtë tek Allahu xhelle ve ala? Asnjëherë Allah, asnjëherë kurrgjë nuk ndodh. La yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Nuk ka mundësi, nuk ka mundësi ta ndal vendimin e Allahut azze ve xhel, ta pamundson Allahun azze ve xhel për ta kryer një gjykim asgjë, as në qiell as në tokë. Kjo është kuptimi i emrit të Allahut xhelle ve ala Kadir. Pra të pranon kur është kur thosh ti wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kjo kadir me këto kuptimet edhe thosh ala kulli shay. Mbi çdo gjë nuk përjashtohet në këtë çdo gjë askush qoftë në qiell apo në tokë. Nuk ka mundësi Allahu xhelle me ndal vendimin e tij asgjë. Ngase ai është që merr vendim. Dhe këtë vendim e realizon. Dhe gjykimin që Allahu xhelle e ka caktuar për çdo kënd prej neve, apo me fuqinë e tij dhe me dijen e tij është në dobinë e robit apo. Sikur që cekëm fillimisht, dobësia e njeriut është rahmet për ta apo. Dobësia që Allahu xhelle ka bën veten tonë është rahmet për neve. Në çfarë aspekti është rahmet për neve? Nga dy aspekte. Aspekti i parë është rahmet për neve se po të kishim qenë të plot nga çdo aspekt, nga natyra e njeriut është që të rebelohet. Apo nuk e nal njerin asgjë përveç se sprova, edhe mangësia e diçkafit apo. Prandaj pra disa njerëz Allahu xhelle i ka ndal me vdekje. Stop. Me vazhdu ma ma tutje ti shkatërron bajagi më shumë. Nalu. Disa Allahu xhelle i ka ndal me varfri. Do njerëz me pas subhanallahu, sherrin jau kishin pa. Po elhamdulillah që s'kan. Do njerëz Allahu xhelle ju ka dhënë dunjan apo po i ka ndal aspekte të tjera. Ka thënë se ka ti me këto, me të dhënë këto. Ti në atë kuptim vërshon sherrit në gjitha anët apo. Allahu xhelle ue ala nganjëherë të nderuar përmes dobësisë njeriut e përmirëson njeriun pa e vrejt njeriu apo. I dërgon mesazh të caktuar për këtë çështje. Në qoftë se nuk i përgjigjet me dobësinë e vet, fuqisë së Allahut azze ue xhel, shkatërrohet njeriu. Çfarë nënkuptoj me këtë? Një njeri për shembull është mendjemadh. S'prek në tokë. Është shumë mendjemadh. Kush ka mundësi? Kush ka mundësi me ia dëshmu mendjemadhësinë? Ai që është El Kadir. Veç ai. E sjell në një situatë të caktuar ku poshnohet keq poshnohet apo. Keq poshnohet. Dhe Allahu xhelle ue ala e frymëzon nga brenda, çdo njeri e din. Të na s'un e nim kët, as s'un e shohim, është frymëzim nga brenda që vije menjëherë pas goditjes. Këtë e ki për këtë. Çdokush subhanallahu e nin një zë prej mbrenda për sprovë. Ka njerëz injorojnë, jo më sa kjo për këtë punë. As e menon, mirëpo i çon Allahu xhelle ndjenjë prej mbrenda. Këto ta kom çu me të kuptu se mos u ço shumë peshë këtu se opet ta sjell atë. Dikush e merr vesh edhe ul kokën përmirësohet. Dikush e injoron, apo të thot ky mu po nënçmon e tash unë i kallzoj këtij kush jam, apo e atëherë atëherë bëhet sjellja me këtë njeri tani më ndryshe. El Kadir i dërgon sinjale se çuna kam mundësi me të çu poshtë. Nuk e lexon mesazhin, atëherë ndoshta goditja e radhës është fatale. Nuk ka mundësi m'u ngrit më. Prandaj ai është El Kadir i cili e plotëson njeriun në dobësinë që e ka përmes fuqisë së Allahu xhelle xhelaluhu. Për këtë arsye të nderuar, Allahu xhelle xhelaluhu në shumë vende sikur do të përmendim, shpesh herë ka përfunduar ajetin e caktuar me emrin El Kadir, por me emrin e edhe tjetër të Allahu xhelle ue ala. Që kemi thënë zakonisht kombinimi i dy emrave e ka një domethënie të posaçme për neve apo. Për shembull kur thotë Allahu xhelle ue ala innehu kana afuwan qadira. Allahu xhelle ue ala është afu, ai që fal dhe është qadir, apo kur ju thret me bo teube dhe kur ju thret me u fal, s'e ka se i duheni, as nuk e ka se është i dobt, apo jo është i ka afuwan qadira, ua fal edhe jet qadir. Ta dërgon sinjalin pendohu se el Kadir tani mundet me mundet diçka tjetër me dërgu apo. Andaj edhe në këtë rast e qet n'shesh dobësinë e njeriut që të përfiton nga fuqia e Allahut azze ue xhel. Por sot fatkeqësisht apo thirrjen e Allahut për teube e kuptojnë në kontekst tjetër tërësisht. Që ky kontekst nuk i shtyn ka përmirësimi dhe nuk i shtyn ka ndryshimi i gjendjes së tyre dhe pendimit tek Allahu subhanahu subhanahu wa taala. Dijetarë tjerë sikurse për shembull dijetari i njohur Sadi rahimullah thot El Qadir është ai që është kamil el qudra, është ai që është plotësu fuqia e tij në çdo aspekt. Në çdo aspekt. Pastaj thot bi qudratihi awjad al mawjudat. Me fuqinë e tij nga mos ekzistenca ka sjell krijesat në ekzistencë apo. Pastaj me fuqinë e tij i menaxhon dhe i udhëheq ato apo. Pastaj me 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 fuqinë e tij Allahu xhelle ue ala ua ka dhënë formën e tyre dhe i ka përsos. Dhe pastaj me fuqinë e tij ua sjell vdekjen dhe jetën. Pastaj thot me fuqinë e tij Allahu xhelle ue ala i ringjall dhe i sjell para veti për llogari. Gjithashtu me fuqinë e Allahut azze ue xhel. Dhe me fuqinë e tij Allahu xhelle ue ala e shpërblen bëmirësin dhe me fuqinë e tij e dënon mëkatarin dhe keqbërësin. Andaj alladhi idha arada shay'an i cili kur dëshiron të ndodhë diç i thot kun bëhu fe jekun dhe bëhet wa bi kudratihi thot Imam Sadi rahimullah dhe me fuqinë e tij Allahu xhelle ue ala me emrin e tij el Qadir yusarrifu al-qulub apo i sjell zemrat dhe i, i, i kthen në drejtim të duhur ose i përmbys ato në devijim Allahu na ruajt. Prandaj ti e sheh sot një njeri ku ka qenë larg Kush ka pas mundësi këtë njeri, subhanallah, me e kthy në udhën e drejtë, me ia ndryshu kuptimet, konceptet, agjendën, përveç atij që është El Kadir, a kupton. Ose sa ka kriminela në botë që kanë vdek, kush ka mundësi ata me i pru, subhanallah, para gjyqit suprem, edhe me ia dhonë dënimin, edhe në qetësi, pa asnjë mundësi për ankesë, t'i shpie në xhehenem, Përveç atij që është El Kadir, a kupton. Kush ka mundësi që njeriut i cili kurkush në këtë botë s'e ka, s'e ka, s'e ka respektua, s'i kanë jap asgjë, gjithmonë e kanë privu nga drejtat. Por ka qenë i devotshëm, ka qenë musliman i mirë, kush ka mundësi që këtë njeri ditën e gjykimit Allahu xhelle ue ala me sjell, me ia dhon këtij xhenetin e atij atyre që e, e kanë shtyp dhe kanë presion, t'ia jap xhehenemin. Kush? Ai që është El Kadir, a kupton. Për një njeriu nëse mediton rreth zhvillimeve të ditës së gjykimit të nderuar, dhe mediton rreth asaj që do ndodhë jeumul kijame, vetëm në atë moment i bëhet e qartë emri Allah xhelle ue ala El Qadir, fuqia Allah xhelle ue ala, gjitha ato krijesa të përmbledhura në një vend, të gjitha ato krijesa numerikisht dhe fuqimisht të gjitha ato të përmbledhura në njëjtin çast, në njëjtin moment, në njëjtin vend, gjitha ato Allahu xhelle ue ala thot fela tesma'u illa hamsa. Shiko subhanallah surën Taha, Nuk ndëgjon ti asgjë, hemsa çka është? Hemsa është kur njeriu ecë në mal edhe ndëgjohet shushurima e shkeljes së gjetheve. Asgjë tjetër. Askush nuk guxon një fjalë ta nxjerr, subhanallah. Ku janë ata të zhurmshëm sot që bëjnë zhurmë, e ngritin zërin, e fl... ku e, ku e kanë fuqinë? Allahu thot, "Fala tasma'u illa hamsa." Dëgjon ti vetëm shushurimën e ecjeve të tyre, të gjithë në drejtimin që Allahu xhelle ue ala ua ka obliguar atë. Pastaj paramendo një njeri me e marr edhe me e gjujt në xhehenem. Sot s'paku njeri me e marr me e gjujt në burg apo nëse është i fuqishëm tenton me rezistu me dure, me kome, nuk nuk lën bash thjesht me e lidh. E çfarë me me mendja me e lidh një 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 pushtetar të madh i fuqishëm që ka qenë lidhet tërhiqet zvarr për kokë për në xhehenem dhe nuk i ndëgjohet zëri. S'guxon me fol atë. El Qadir atë. Ku është fuqia e tyre atë? Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur e ka komentuar ajetin se ditën e gjykimit Juhsharuna ala wujuhihim, do të ringjallen mbi fytyrat e tyre. Kanë pyetur ashabët ja Rasulullah, qysh ka mundësi me ecë me fytyra, janë çudit. Kanë thon, ka thon pejgamberi sa sa sikurse hadithi është Muslim. Ka thon ai që ka pas fuqi t'ua mundson të ecin kom, ai është akdar ka përsëri fuqi që t'i bën të njëjtët të ecin fytyrat e tyre apo. Subhanallah paramendo i qet me ecë në fytyrë, s'ka zo. Apo i çon ka xhehenemi, s'ka zo. I hudh në xhehenem, s'ka zo apo. I thot përjetësisht këtu, s'ka zo apo. Klithma të dhimbjeve të tyre janë tjera, po nuk ka reagim, nuk ka ankesë. Ngase asnjë nuk ndëgjohet zëri askujt apo. Wa khashatil aswatu lirrahman. Wa khashatil aswat atë ditë të gjitha zërat janë të heshtur para të Gjithëmëshirshmit. Apo edhe thot Allahu xhelle ue ala në fund të ajetit fala tasma'u illa hamsa. Nuk dëgjon tjetër përveç se shushurime së këmbëve të tyre që ecin në drejtim të caktuar që Allahu xhelle ue ala ua ka obliguar. Dhe një mundohem me menu subhanallah për këtë ditë. Dhe me me dhe tham el muqtadir, nuk është Allahu e atë ditë po, është i fortë atë ditë. E sot. Thamë el muktedir, na jep me kuptu se niveli i fuqisë Allahu xhelle ue ala në kuptimin po po qysh s'ka nivel, nuk ka kufi fuqia Allahu xhelle ue ala. Por kushtimisht po them nuk bie kurrë. Asnjëherë nuk bie. As nuk kushtëzohet me smundjen e dikujt, as me vdekjen e askujt, as me asgjë. Ai është ala kulli shejin kadir. Tash ti e merr situatën jeumul kijame që ndodh. Apo kur ka më shumë mëkatar, kur ka më tepër gjynahqar, kur ka më tepër pabesimtar, në kohën që na po jetojmë, a jeumul kijame. Kur ka më tepër? Jeumul kijame, krejt, krejt kufart e dunjas, prej Ademit alejhi selam, deri në jeumul kijame, krejt janë mbledh jeumul kijame, krejt gjithë, i ka ringjallë Allahu xhelle xhelaluhu. Kur ma numerikisht ma shumë s'janë konë, kur ma afër njëri-tjetrit s'kanë qenë, apëton. Asnjëherë. Dhe asnjëherë, asnjëherë nuk kanë qenë më të provokum se atë ditë, apëton. Kur? A në çka do me thonë? Do me thonë, uh, subhanallah, me marrë njeri me thonë, ti në komë s'ban me ecë, në ftyrë, ftyrë, bjen. A provokim kë? Pastaj, Allahu xhelle ue ala i thotë, shiko këta robët e mi që bëjshin hajgare me ta. Këta që u tallshin me ta, i shohin në kolltuqe të dritës pranë arshit të Allahut azze ue xhel. Dhe kjo është provokim. Apo paramendo për shembull, paramendo kur të sheh, kur të sheh Utbe ibn Rabia Bilal radiallahu anhu që e ka dënu. Rob e ka pas, zi e ka rreh, kur e sheh me nallën xhenet, e ai duke u tërhjek zvarr për fytyrë për xhehenem, apo. Kjo është lavdatë dhe mirësi, thot, mashallah që i ka bë punë kjo. Sa është provokim për të kjo, apo? E nënçmim e përbuzje. Ku e kanë fuqinë jeumul kijame? Apo, hala, a do mi provoku, hala? Mi, mi, mi ngacmu, që të reagojnë, e ma tepër se kaq. Allahu xhelle ue ala ua bën zjarrin shoqërues, kado që të sillen, apëton. Kurkun rahat s'i len, apëton. I privon nga gota e ujit, apëton. Për në ujin, në xhenet, ata të shohin tu pi ujë, apo, thot, efiduna, a bën për veç do ujë gjuna, që, paramendo, paramendo kjo, vallahi, kjo është realitet, ka me ndodhë, kështu, apo, ata i shohin besimtarët në kolltuqe në xhenet mrena, edhe thujnë, efidu alejna min el mai, eu mimma rezekakumullah, a bën për do pika të ujit, apo nga diçka do koftë që Allahu i ka jap juve, apo, Paramenoje shërbëtorin këtë dunja, të burgosurin këtë dunja, të përndjekurin këtë dunja, por ka qenë musliman, thot, Inna Allahe harramahum alel kafirin. Po në tash, ai pi n'xhennet, ai atje në xhehnem atje, po dialogojnë. Ky, ky tash, ky që ka pas miliarda, ka pas pushtet, ka pas fuqi, po ka qenë jashtë Allahut, jashtë rrugës Allahut xhelle ue ala. Këtij dobtit që në dunja ka shpif për te, ka akuzu, çka s'ka thonë për te, po i thot, a bën një gotë ujë? Që kjo është nënçmim i mjaftueshëm për ta, thot. Që kjo është nënçmim i mjaftueshëm. Mos të për punë tjera, thot. E tash ky po i thot, s'un të se Allahu të ndytve si ti jau ka bo haram, thot. Kjo është ujë shumë i paqë, po. Kjo ujë i pastër s'bashkohet me një ndytë si ti që jam, thot. A don hala provokim ma të madh se kaq? Apo, ku e kanë reagimin ata? I ka, i ka robnu, robrim kosmologjik kësaj radhe, apëton. Ai që është El Kadir, apëton. E tashmë ato pamje të asaj kohe, të asaj ngjarje, tentojmë ne t'i kthejmë këtë botë, apëton. Edhe kuptoje kush është El Kadir, apëton. Edhe kuptoje pastaj turpin që duhet mbledhet tek ne në dobësitë e caktuara, e zhgënjimet e caktuara, e frikësimet e caktuara, duke e pas turp qenka m'u frikësu djali nga kërcënimi i punëtorit duke pas parasysh se baba për ta krejt i qet pi pune apo. Apo e nuk qenka turp m'u turpnu, m'u dobësu duke e pas El Kadir me veti. Ai i cili në çdo moment merr vendim për të ndryshuar gjendjen pa e pyet kërkon. Nuk e mbledh as këshillin e sigurimit, as kabinetin e tij, nuk i duhet kurkush hiç. Mjafton me thon kun bëhu fe jekun apo dhe bëhet apo. A jena të bindur këtë dyshim? El Kadir, çka është El Kadir? Dhe sikurse e ceka, emri i tij El-Kadir është aktiv gjithmonë. Nuk ka kohë, nuk ka vend, nuk ka situatë, nuk ka rrethanë, nuk ka asgjë që e kushtëzon aktivizimin e emrit të Allahut xhelle ue ala El-Kadir, gjithmonë. Dhe kjo na bën pastaj që të pyetemi për gjendjen e muslimanëve sot, ku është El Kadir apo? Por kjo bën pjesë në pikat e e pikës së tretë apo të ndikimit të këtij emri në jetën tonë të përditshme apo. E po këtu ishin të nderuar disa sqarime ndoshta edhe pak më të detajizuara që kanë të bëjnë me kuptimin e emrit të Allahut El Kadir. Që mos ta kuptojmë veç i gjithëfuqishmi apo. Jo, jo, apo. Po kuptoj i gjithëfuqishmi qysh, qysh i bjen i gjithëfuqishmi që merr një pamje për jeumul kijames dhe këqyr sa është i fuqishëm apo. Nëse s'ki mundësi prej dunjas, se këtu të pështjellën, se kështu një qaq dobët jem, as të fortë s'jem tu e pa sa është i fortë, qaq ligësht jem, apo. Apo, a mirë po, huazoje një pamje, një skenë prej skenave të ditës gjykimit, apo edhe sjelle në dunja, thosh, subhanallah, sa njeri me miliard, nuk mund num, numerikisht me i numëru, apo, të gjithë në enë. Paramendo, subhanallah, la ilaha illa Allah, Wallahi, subhanallah, me miliarda njerëz, askush nuk guxon me thonë pse. Askush. Wa khashi'atil aswatu lirrahman. Të gjitha zërat janë heshtur. Ku i kanë zërat ato? Ku i kanë zërat? Ku i kanë tash shkrimet, ku i kanë këto? Ku janë këto tash? Asgjë nuk ndihet. E pse atë skenë s'po e shohim këtu? Ka ka mirë vallahi apo. E pse s'po e shohim këtu? Edhe ato e shohim apo kur e kuptojmë edhe në këtë dunja emrin e Allahut El Kadir apo. Por këtë po e lëmë për pjesën e dytë të ndikimit të këtij emri tek jeta e besimtarit. Me kaq po i do fund kësaj pjese të kuptimit të këtij emri. E inshallah vazhdojmë pas një pauze shumë të shkurtër, për shkak të kohës së ngushtë që kemi, edhe me aksham, andaj vazhdojmë pas këtij pushimi Allahu shpërbleftë. Sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi sallam.